Si që nuk na keni parë kur më parë. Po ka pas në momente ku e kam parë veten shumë poshtë. Është dikush që nuk është më në jetën time. Mami im kishte një problem shëndetësor në të cilën unë u friksova shumë. Por, nuk mund të rrinim dhe pa nxjerrë të palarat e vipave. Më e sikletshme ka qenë me Efin. Më thënë ishte personazh shumë i vështirë dhe po më kërkoj që Cila është pjesa e preferuar në trupin e partneres aktuale ose të partneres së fundit që ke pas? Tu zbulojmë tani edhe statusin tënd. Ju rrej, kushdo që ka për të pyetje. Ku është vendi më i çuditshëm që ke bërë dashuri? Ua. Ti unë Arilena Arën. Nuk më pëlqen si tip. Se di ndoshta Megi Pojani? Po, kur ta ke ngrënë specin një herë. Dhe puthuni sa më shumë, që mos thoni kur e keni dhënë të fundit. What the fuck?